Meritoni, Heidi ka flirtuar me mua, ja reagimi I Ilnises. Ndërsa po bisedonte me Jetmirin dhe Ilnisen, Meriton Mjekiqi I ka habitur ata nga një pyetje që I drejtuan nga jashtë, në lidhje me Heidi Baçin. Kjo ka flirtuar me mua dhe I qeshin sytë kur më shikon mua, tha ai, I cili u shpreh se nuk e ka kuptuar fare kur banorja ka flirtuar me të. Por Ilnisa u duke shumë e çuditur në lidhje me këtë gjë, ku dhe tha se nuk e kishte vënë re asnjëherë një gjë të tillë. Por Jetmiri u hodh në sulm direkt kundër Ilnisës, duke I thënë se nuk e ke pasur si ta kuptosh diçka të tillë, pasi je bjonde dhe ke inteligjencë të ulët. Janë një pjesë e bisedës mes tyre. Jetmiri, I thash ke arritur dy objektiva, I thash dhe ke përdorur njerëz të tjerë për të arritur atje. Jo, më tha, jam njëri me fat. Oh, je me fat, I thash, I bie që ti je ajo vajza 1 në 8 miliard që të ndodhin të gjitha rastësit. Meritoni, tani ti kush pas ka shikuar diçka që më pas ka bërë pyetje mua atje, se pyetja ishte tjetër. Kjo ka flirtuar me mua dhe I qeshin sytë kur më shikon mua. Hajde babaj, hajde, unë në autobus, Ilnisa. S'më kishte shkuar mendja kur, Meritoni. Kur në jetë, Ilnisa, mua fare, Jetmiri, ti bjonde je, s'është se jendo një vajzë inteligente.